E keni dhënë re që në shishet e ilaçeve gjendet një copë pambuku? Instituti Kombëtar i Shëndetësisë ka propozuar që pambuku të largohet sepse përmban lagështi brenda shishes. Me siguri keni vërejtur që në shishet e ilaçeve në maj gjendet një copë pambuku, prandaj së paku ndonjëherë keni pyetur përse shërben. Prodhuesit e ilaçeve në fillim kanë vënë pambuk në shishe në mënyrë që ilaçet të imobilizohen që të mos thyhen gjatë transportit. Pra, pambuku është përdorur që të plotësoj hapësirën e zbrazët në shishe. Dhe kjo vërtet ka kuptim. Në kohën më të re, ilaçet mbështillen me një lloj filmi, ashtu që dëmtimi vështirë se mund të ndodhë dhe përdorimi i pambukut është i pakuptimt. Mirpo, kjo tradit vazhdon akoma, sepse kjo është shenjë që ilaçet nuk janë të helmuara. Është e qartë që ky propozim nuk është miratuar në tërësi. Ende mund të shihni pambuk në shishe, vetëm që shtrohet pyetja a është pambuk apo nga ndonjë material artificial.